Ky është automjeti zjarfikës prej 1.7 milion eurove që ka bler qyteti i Shkupit, ndërsa u bë i njohur për shkak të akuzave të ndërsjella në Facebook me kryetarit të Shkupit Petre Shilegov dhe liderit të VMRO-DPMNE-s Histrian Mickoski. Ky fundit akuzon për çmimin e lartë se në Zagreb pajisja e tillë është bler për çmim dy fish më të ulët prej 800.000 eurove. Në tender është paraqitur një kompani nga Budapesti. Shilegov zën me mjalt në duar, akuzuan sot nga VMRO-DPMNE. Petre Shilegov со народни пари платил 1,7 милиона евра за противпожарно возило со скала на фирма од Будимпешта. Во оваа сделка е вклучен и зетот на секретарот на град Скопје. Шилегов шпиегон се шкала нга Загреби është па ТВШ, кështу që шкалат e Шкупит до të kushtoni 1.4 milion euro, ndërko shtoi se ka pasur edhe pajisje shtes që i ka automjeti Шкупит, por jo edhe i Загребит. E për akuzat e njëzve të afer të përshirë në këtë furnizim, Shilegov shpjegon. Su verojat në eden od redkite koji shto deneska në svoja iniciativa do odnes od predmetot vë antikorupcijsku. Niti tamo ima nešto sporno, niti tamo ima nešto sumnjitelno i ja baram antikorupcijska da go otvori predmetot. Na moje insistiranje, znači ne na opozicijata. Me këto shkall do të mundësohet që kur të ketë zjarr në objekt mbi 5 katësh të mund të reagohet dhe ta shuajë zjarrin brigada e zjarfikësve. Herojtë në gradot treba da ne se obojuat i da ne se politizirat vo ova situacija, zato što našata dejnost e javna i od javen karakter. Mislam deka ne dvojime do sega nikogaš vo delot na požarite dali stanува збор за пожар на една политичка партија или за пожар на друга политичка партија, него соодветно секоја година според извештаите и според информациите кои што ги даваме од јавен карактер гасиме преку 1600-700 пожари во текот на годината и тука не никогаш не ги класифицираме тоа дека е дали е пожарот од етнички карактер или од политички карактер или од организација. Përderisa ato përplasen në rrjetet sociale, se njëra palë nuk është kujtuar fare që të blejnë ndërsa tjetra po trajnohet për punë me pajisjet e reja, këtë fundjavë u shfaq zjarr në Galiçnik, i cili mezi u lokalizua, ndërsa u shua edhe në këtë mënyrë.